Kënaqësia e klienteve të mi është gjithçka për restorantin tim. Si pasoj, unë punoj deri natën vonë. Kam një partner që më ndihmon në punën time të ngarkuar. Sapo nënshkrova një numër me kontratë, Eagle Mobile, dhe ndërmora një hap të rëndësishëm për jetën time. Alo? Po restorantin? Eagle Mobile.